Shqipëria dhe Shqiptarët edhe njërë tjetër ishin kryefjala e një aktiviteti zyrtar në zemër të Vatikanit, organizuar nga kreu i misionit pranë selisë së shenjtë Majlinda Dodaj. Shtatori është muaj që përkujton disa përvjetor të rëndësishëm që bashkojnë Shqipërinë dhe Vatikanin. Që nga vendosja e marrëdhënieve diplomatike në shtatorin e vitit 1991, vizita historike e Papa Franceskut 5 vjet më parë, e cila vinte 21 vite pas asaj të Papa John Paul II, apo 3 vjetori i shenjtërimit të Nën Terezës. Këto ishin edhe motivet që shtyn ministrin e jashtëm Gent Sakaj të shoqëruar nga delegacioni shqiptar dhe kreu i misionit Majlinda Dodaj për të takuar me Papa Franceskun si pjesë e aktiviteteve të organizuara nga ambasada në Vatikan. Pas takimit, ministrat e jashtëm të dy vendeve, ai i Vatikanit Paul Gallagher dhe i Shqipërisë Gent Sakaj, kreu i dikasterit të komunikimit prefekti Paolo Rufini, mbi 30 ambasador nga e gjithë bota që janë të akredituar pranë selisë së shenjtë dhe të tjera autoritetet të larta mbërritën në filmotekën e Vatikanit për të ndjekur shfaqjen e filmit dokumentar Pritja të regjizorit Roland Seco. Il documentario Pritja, che in italiano è l'attesa. Dokumentari sjell historinë religjioze të Shqipërisë gjatë sistemit komunist. Ai tregon jo vetëm përsekutimin e klerit katolik, por të gjitha besimeve në vend. Drejtuesja e misionit Majlinda Dodaj, duke u referuar bashkëtesës fetare, e cila ishte një nga motivet e vizitës së atit të shenjtë, shpjegoi se la convivenza pacifica religiosa in Albania c'è un vecchio codice. Vëllazëria fetare në Shqipëri ka themelet e saj në traditën shekullore, në kanun, në besë, duke sjell në vëmendje edhe historinë e hebrejve. Për shqiptarët nuk ekzistonte koncepti i tjetrit, ai me një tjetër fe ose i një tjetër shteti. Për shqiptarët ekzistonte koncepti i mikut, atij të cilit i hapen dyert në momente të vështira. Pikërisht për një periudhë të vështirë antifetare gjysmë shekullore foli edhe ministri i jashtëm i Vatikanit, Gallagher. Si e trattato del primo viaggio di Papa Francesco in un paese europeo. Vizita e parë e Papa Franceskut në një vend europian, që vinte 21 vite pas asaj të Papa John Paul II, mbetet e paharrueshme në memorien e popullit shqiptar. Ishte një eveniment i jashtëzakonshëm ku për gjysmë shekulli ishte bërë propagandë antifetare. Edhe ministri i jashtëm shqiptar Gent Sakaj e risolli në vëmendje vizitën e Papa Franceskut dhe dimensionin e madh që ajo pati për momentin dhe vendin ku ndodhi. It was crucial for the time it has taken place. Kruciale për kohën kur ndodhi, historike për rëndësinë, mesazhin vital që u shpërndaur shqiptarëve dhe njerëzve në të gjithë botën. Vizita e Papa Franceskut i bashkoi edhe një herë të gjitha fetë dhe e dëgjuan me vëmendje mesazhin e tij për Shqipërinë si një vend europian. Shfaqja e filmit dokumentar dhe dëshmitë rrënqethëse të vuajtjeve të kaluara nga kleri katolik u projektua në sallën brenda Vatikanit që dikur kishte një kishe vjetër. Papa kujtoi gjithashtu edhe vizitën e 5 vite më parë, dhe më shprej që vendin tuaj i kam zgjedhur të parin për ta vizituar. Ndërkohë dhe unë i tregova dhe pse sot në mbas dite, cili është motivi që mblidhemi pikërisht në Filmotekën e Vatikanit për të përkujtuar vizitën tuaj të 5 vite më parë dhe i buzqeshi. Të tilla aktivitete shihen me rëndësi nga ana e kreut të diplomacisë shqiptare Gent Sakaj sepse i forcojnë marrëdhëniet mes dy vendeve. Shënimi i këtyre aktiviteteve nuk është thjesht vetëm një rast për të konsoliduar marrëdhëniet politike midis Shqipërisë dhe Selisë së Shenjtë, por po ashtu për të shpalosur modelin kulturor dhe historik të shqiptarëve që konsiston në një model të pashembullt të tolerancës ndërfetare. Filmi dokumentar u prit me shumë interes nga të gjithë të pranishmit në sallën e Filmotekës së Vatikanit, ku regjizori Seco qëndroi me të ftuarit për të treguar akoma më shumë detaje rreth këtij prodhimi.